Kanka. Dito do Ju. Lang. Känner du gut? Ja, skringi. Çfarë t'ju... Çfarë të përzem? Po. Ha? Jep një punj vogël, tapshu. Si të da jam? Më hap se s'kam. Po ku ta gjej unë, po mirë e këti. Kur s'keti. S'kam për sot është. Vetëm një? Qa dy? E këto i bëjmë me varsa. A, mëse fut kotën një më. Në një mua. Mëse ja fut kotër plak. Mua. Duhet një mëse s'ma, no? Po s'kam më vjene, kam i kartë, na më ta fusi qita kartë. Na. Ta provojmë. Na, hik tash. Hik mëse ma cara pat. Ja di. Përse s'kam bërë. Po. Për se këtë da vem këtu. Jo, s'kem bërë punë. Një për vend tjere, Okej. shumë madhor. Okej, brother. Shumë madhor, brother. Ja, kam një kartë këtu, unë ta provoja, po nuk jes marrë kartë. Që ta provoj të një, provoj me vend tjetër këtu. Ku? Me një. Ku kam më mbu? Provoj dhe joti më burë, që të shpet 2 minuta. Provoj me provoj, se se kam Kur... Kja që jeta fundi më plak. Full një që do dalë televizor në njësër. Kur do tani? Ti ku shumë? Pse? Jemi drejt për drejt më. Për drejt për drejt. Po live më plak. Ma telefonit. Për bëj për YouTube? Për për YouTube? Mësë mërë më të pundi. Edhe rekordë, no? E sa lëmë shumë e... Kur ma bësh telefonin, ti ta shoh që ke bu.